shenjtori i ditës. Më 17 këtij muaji festojmë kujtimin e profetit Izraelit Danieli bashkë me tre djemt që ishin brenda në zjarr në vitin 600 para Krishtit. Kujtimin e dëshmorëve Jakos dhe Nikita, kujtimin në oshtënarit dhe dëshmorëve Patir Muthio, Kopri dhe Aleksandri midis viteve 361-363, kujtimin në oshtënarit Stefani, kujtimin e Shëndionisit, kryepeshkop në ishullin e Gina dhe pastaj jetoi si murg në manastirin e Anafonitirias në ishullin Zakynthos, i cili vdiq në vitin 1624. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Profeti Daniel është i katërti dhe i fundit profeti madh. Jeta e profetit Daniel rrëfehet pikrisht në librin e tij në dhjatën e vjetër. Ai veproi në kohën e perandorëve Nabukodonosor, Valtasar, Darius dhe Kir. U rrëmbye rob bashkë me tre adhetarët e tij nga Judea në Babiloni, ku thuhet se vdiq në moshë tepër të thyer. U shjua bashkë me të rinj të tjerë në sajnë të origjinës së tyre, princërore, të paraqitjes dhe të mprehtësisë së tyre, dhe gjithashtu u edukua në pallatet mbretërore. Në tre vjet, Nabukodonosori i gjeti ata 10 herë më turt se dietarët e tij. Ndërsa Danieli i ishte i ri në moshë, u bë i ndihshëm ndriçimi dhe urtësi e tij kur shqyrtoi gjyqin dhe shpëtoi nga vdekja shën Suzanën e akuzuar dhe e dënuar, siç thot rrëfimi i Suzanës që është bashkë me profecitë e Danielit. U shqua edhe si interpretues i frymësuar nga Perëndia e ëndrave, që asnjë nuk tentoi të interpretonte. Madje i kujtoi ëndrën Nabukodonosorit e një statuje prej materialesh të ndryshme, e cila u shkatrua nga guri, pra nga Mesia, që u shkëput nga mali i paprekur, domethën nga e tërë shenjta. Atëherë monarku ju fal dhe njohu Perëndinë vet si të lartin. Njëherë tjetri i shpjegoi një ëndër që profetizonte në vrastenin e ti. Nuk ju bindu urdrit të darit, të cilin e kishin nxitur oportar ziliqar. Edhe ai ju lut Zotit edhe për keqardhjet të darit, por ata nuk e prekën. Kështu ai doli prej andej dhe drejti u hodhën integrantët që u shqyen me njëherë. Në gropën e luanve i soli për të ngrënë profeti Abakum, që kishte çuar aty nga Judea një angjël. Në 6 kapitujt e tjerë, përshkruen ëndra apokaliptike dhe vegjime trondice të tij lidhur me të ardhmen. Shpesh i ndodheshin pranë ëngjit. Kapitulli 7 përmban ëndrën më të rëndësishme të 4 egërsirave dhe të 10 brirëve, si dhe vegjimin madhështor si birt i njeriu në krah të gjykuesit të telashtit të mot të historisë, çon drejt shpëtimit. Kapitulli 8 flet për Dashin, mbretin e Medeas, dhe cjapin Aleksandrin e Madh, ndërsa në kapitullin 9, nëpërmjet 70 javëve përcaktohet epoka e shpërblyesit. Ndërsa në kapitullin 12 parathot ngjalljen e përgjithshme. Libri tepër letrar dhe tepër të rreqës i Danielit pasohet nga kapitulli i këndshëm për vilin dhe dragojin, të cilin e shkatroi me shumë zgjuarsi. Ndofta pas kësaj Kiri lejoi kthimin e hebrejve. Aleksandri i Madh u mahnit nga profetësit e ti larg pamse. Gjithashtu kujtimin e profetit Daniel kisha jo ne kujton pra më 17 dhjetor. Dëgjuat, shenjtori i ditës.